Dyzyrtar në policinë e Elbasanit dyshuese lejoni kthimin e makinave të bllokuara tek pronarët e tyre, në këmbim të shumave monetare. S'pak bën me dije se efektivët e përfshirë në këtë aferë korruptive janë inspektori krimeve Sefer Shuka, pranë drejtorisë së policisë Elbasanit, ndaj të cilit është vendosur masa sigurisë detyrim paraqitje, si dhe inspektori Çelnik Toska, i cili është lënë arrest shtëpie. Arrest me burg është vendosur për Luzim Hasën, nën akuzën e ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Me të njëjtën akuzë pa kanë nisur hetimet edhe për Lirian Trajinin dhe Zenel Trajinin. Ky i fundit aktualisht antar në Këshillin Bashkiak të Gramshit. Dyshohet se Shuka dhe Toska për çdo makinë të liruar nga pika e bllokimit merrin nga 50.000 deri në 100.000 lekë. Por nga hetimet paraprake rezulton se dy inspektorët nuk pranonin vetëm shpërblime monetare, por edhe sende materiale apo favore në dreka e qengja të therrur. Hetimet kanë dokumentuar disa raste të lirimit të makinave nga zyrtarët e policisë Elbasanit. Ndërsa çështja vijon të jetë ende në verifikime sipër, pasi dyshuese në këtë skem korruptive janë të implikuar edhe dy prokurorët e Elbasanit, të cilët kanë nxjerr urdhrin për kthimin e mjeteve të bllokuara.